Je gazetare? Po, juriste dhe mërmëdhe me marketing. Gazetare, juriste dhe marketing? Po, si qdo e re, kështu, duke kërkuar vetën. Shmeqyshe. Sten, ke mbaruar, no? Unë jo vazhdoj të jem studente për drejtësi në vitë të tretë. Dhe jam për drejtësi si që thash. Dhe tani po pres për një të ardhme më të mirë. Politike. Aktualisht jam master studime rajonale politike, master shkencor dhe punoj si gazetar. Po bën studime të politikës rajonale si master? Po, master shkencor edhe po punoj si gazetar. Përshëndetje, jam Edna. Atëre kam mbaruar studimet nivel bachelor për martanën e kombëtare, pastaj kam mbaruar masterin për studime strategjike. Momentalisht drejtoj një aktivitet privat si menaxhere dhe administratore. Dhe zisht të themë shumë, do kisha dëshirë pa tjetër që të mund të ushtroja profesionin atë që ka unë kam baruar, po me shumë shpres dhe bindje të plot, do gjëra do vinë më mirë pa tjetër. Shpëzisht. Jemi një vend shumë bukur. Pa tjetër. Me gjitha kuptimet. Do të zishtë shoqërinë që ndodhem dhe në ambientin që ndodhem, duket sikur je në zemër të Evropës. Kjo është arsyeja, mendoj unë, pse ne, si të gjitha ne të reja këtu, po edhe ata dhe të tjerë të cilët kemi ndonjur dhe përpiqemi, kemi treguar besim me idenë që çdo gjë do të vijë momenti dhe. Kjo është e rëndësishme, sepse ambientin vetvete nuk e bën këtë një hapësirë europiane. Prandaj nisa në shoqërinë që ndodhem dhe në ambientin që ndodhem, duket sikur jemi në zemër të Evropës. Në fakt, nga ana gjeografike jemi në zemër të Evropës. Nga ana politike, ekonomike dhe shoqërore, jo. Po do ishte shumë keq nëse nuk do të kishim të paktën potencialet, kapacitetet njerëzore për të mbështetur që ta bëjmë ato në realitet. Po, diskutimet që bëjmë vërtetat, vërtetat fare, do më thënë, se kjo është themeli. Si t'i afrohemi brezit të ri, të cilët në fakt na te i kalojnë shumë shpesh edhe për te planeve, programeve, tjere. Problemi që kanë gjithmonë, është kjo që është e ndërrimit. Për çfarë ndërrohet në Shqipëri, si ndërrohet në Shqipëri. Edhe e gjenë kudo, po të takosh një 15 vjeqare, një 16 vjeqare, apo 20, 22, dhe i thua, qarë do të bësh? Shumë shpesh, gjenë djalin apo vajzën e re që nuk di të të kthejë një përgjigje. Sepse di që shpesh shkolla ka mbaruar, por nuk do të bëja të profesionin. Sepse modelet që ka rreth e qarë janë modelet me lek. Dhe në këtë do të diskutojmë pak, si mundemi ne të themi rinis apo çunave dhe gocave që leku nuk vlen gjithçka. Është ngatruar në Shqipëri gjithkohon që ai që do të bëj para nëpërmjet punës i barabartë me atë që do të bëj para nëpërmjet korrupsionit, vjedhjes përfitimit e tjerë e tjerë. Ne duhet të ndajmë njeriu në suksesshëm që e shijon mirëqenien me para dhe që e ndërton paran gradualisht. Se kjo gjëja për të bëri pasur brenda ditës, po e shkatron totalisht Shqipërinë. Pasuria brenda ditës, e dua dje, ta kisha dje. Kjo gjëja po e shkatron gjithë rinin që sa herë që mblidhet, gjithë diskutimi është ndërrojmë të kemi ca lek. Dhe në fakt është kthyer në model kush, makina e mirë, celulari i mirë, statusi i veshjes firmato. Të gjitha janë të këndshme. Edhe kush nuk do t'i donte. Po çështja është që nuk janë qëllimi i jetës. Dhe ta thonë të gjithë në mënyra nga më të ndryshme. Sa leke, sa leka. Çuni filanit, çuni filanes, nëse ka para vlerësohet, nëse s'ka para demotivohet plotësisht. Ajo që është ndodhur rëndom është kjo rënja e ëndrrës për të bërë njëri a rirë. Edhe në fakt nuk është më trendi, as nuk është fancy, as nuk është e bukur sot thua që jam mjek. Mjek dakord se e shikojnë si pozicion të rëndësishëm, po të thua që jam profesor sot. Nuk përbërë një status veçant, është një status i mbaruar. Po të thua që jam djali filan biznesmeni, apo jam djali ati që ka marrë atë tenderin, me njëherë në këtë shoqëri rritet status quo-ja. Dhe ky lloj ëndërrimi i njeriu që bëhet me profesionin përgjatë, është gjëja që ne duhet të kthejmë. Njeriu që është bërë me profesionin përgjatë, si ke ëndërruar? Paraja nuk blen gjithçka. Ka një këngë njohur The Beatles, Can't Buy Me Love. Paraja nuk blen dot dashuri. Paraja nuk të blen dot shok. Dashuria dhe shokët që vijnë nga paraja nuk janë as dashuri, as shok. Dhe një individ i arrir në një shoqëri të arrir, më të rëndësishme ka të ndihet në harmoni, në lumturi. Një pyetje shumë e vështirë në shumë gjuhësh, cila është fjala e kundërt e vetmis? Edhe në Shqipë, më thoni, cila është fjala e kundërt e vetmis? Pyetje vështirë, ne?
harmonia. Është harmonia. Është harmonia. E po, ata blendon harmonin leku? A është harmonia vërteta? Sa njerëz njohim që kanë rendur pas lekut, gjithjetë në tyre dhe kanë përfunduar të lumtur, të rrethuar nga miq të vërtet dhe të rrethuar nga dashuria. Dhe s'po flas për Shqipërinë, se Shqipëria 30 vjet ka qenë futur në rrugën e miqënies ekonomike. Po flas për botën. Pra, është e vërtet që paraja nuk blen gjithçka. Por arsimi, edukimi, kultura, statusi që vjen përmes vlerësimit të duhur, të vlerave të duhura dhe të punës. Këto pastaj janë mekanizmat që një shoqëri i japin çdo individi vendin që i takon. Roli i qeverisjes për ne, të djathët, është që jo vetëm mos ta pengoj, por ta nxis individin si pjesë të shoqërisë të arrijë këtë status. Përballë kemi një tjetër mendësi, që shteti është gjithçka dhe shteti do përcaktojë ku do rrish, si do rrish, me një këmbë apo me dy këmbë, kur të dua unë e si të dua unë. Këto janë dy ndarje të mëdha ideologjike. Për fat keq në Shqipëri nuk bëhet fjalë më për ideologji. Këtu ka një qasje që është qasja jonë, që është qasja e lirisë individuale, e drejtës për të zgjedhur, e mundësive dhe shanseve të barabarta për të shfrytzuar talentet, individualitetet, të cilat janë të ndryshme. Sa s'mund pretendojmë që të gjithë do të jenë artistë të rirë, që të gjithë do jenë sportistë të kombëtares, që të gjithë do të jenë shkencëtar të rangut parë do marrin çmimin Nobel. Por të paktën mundësia që gjithkush të shfrytëzojë aftësitë e veta apo talentet e veta për të jetuar dhe për të ndërtuar një jetë të denjë si pjesë e shoqërisë, jo thjesht si individ, po si pjesë e shoqërisë, kjo është një drejtë e patjetërsueshme. Në kuptimin ton, të bërit politik, pra të shërbyrit të një mire publike. Natyrisht kanë ata që nuk konkurrojnë dot. Për arsye të ndryshme, fatkeqësive, shëndetit, edhe ata nuk mund të mbeten mbrapa. Nëse ata e lënë mbrapa, atëherë jetojmë një shoqëri të ndarë në dysh. Pra pa diskutim, programi ynë, plani ynë për të nesërmen është që askush nuk mbetet mbrapa. Askush. Edhe ata që fati i ka lënë mbrapa, edhe ata që një përzierje e pamundësisë apo e paaftësisë për të konkuruar i kanë nxjerrë në limitet, në periferi të shoqërisë, edhe ata meritojnë një shans. Sigurisht që kjo është një detyrë shumë e rëndë, është një sfidë e madhe, e cila kërkon përgjegjësi, kërkon seriozitet, por mbi të gjitha kërkon normalitet. Kërkon një fytyrë njerëzore të politikës, kërkon një shpirt njerëzor të politikës. Kjo është sfida e vërtetë. S'është vetëm e njëja, Greta. Është vetëm e jona, është sfida e shoqërisë. Unë edhe po diskutoja me gocat më parë. Nuk e çmontojmë dot faktin që njerëzit shohin liderin, shohin individin. Duhet ta çmontojmë. Duhet ta çmontojmë. Sepse secili duhet të jetë lideri i vetes vet. Ne nuk e përjashtojmë dot që jetojmë në shoqëri që sheh individin. Atë karizmatikun të madhin, ulërinësin, bërticin, zhurmusin, që kërkon mbrojtje, që kërkon bastisjet e hapësirës tjetrit, do me thënë, në gjithë shka. Unë mendoj që sfida e Lulzim Bashës, si kryeministër për drejtë, gjithë gjërat e tjera, që është fillimi i fondit të mirëqenia e tjerë e tjerë, është nëpërmjet rolit individual të heqë rolin e individit, që është njëkohësisht kundërshtia e vetvetes. Do me thënë, të vi individi i cili do t'i thotë të gjithëve që nëpërmjet meje ju do të zbrisni kultin e individit. Është që shumë rëndësishme, është që shumë e madhe. Do me thënë, si ta normalizojmë të shoqërinë? Dhe themi, heroizmin më kujtohet Ortega Gasset, që thoshte, kohët tona nuk kanë më heronjt me shpada, me brazmore, kanë heronjt e durimit. Heronjt që tregojnë që e zakonshmja është sistemi më i vyer i qytetërimit, ajo që ndërton nga dalë, nga dalë. Dhe unë mendoj që sfida më e madhe dhe pa tjetër në mbështetjen tuaj, tënde, tonën, se nuk dua ta them tani me përemër, por e di që këtë e ke vetë, në kuptimin ti jesh kulti i individit që zbret kultin e individit. Që kjo nuk është kaq e vështirë për mua, më dhe është pjesë e ime, se ne njihemi me Gritën Prekosh, bashkë takohemi për herë të parë. E kam thënë gjatë fushatës, se nga një fushata ka vetin që të nxjerr në sipërfaqe, të bën të komunikosh gjëra që ne i mendojmë, i kemi bindje të thella, por në morinë e gjërave që sjell përditshmëria, nuk ke mundësinë të komunikosh. Dhe një nga gjërat që kam thënë, kryesisht në studio kur jam pyetur, por edhe me njerëzit kur jemi ulur në biseda, roli
i leadershipit është dy fisht. Pa diskutim, të drejtoj, të udhëheq, të rrëfej rrugën drejt përballjes me sfidat me sukses, te kalimin e tyre dhe arritjen e objektivave. Dhe kjo do të thoja është roli kryesor. Por ky rol nuk mund kryet kurse si me sukses, dhe çdo sukses i përkohshëm do të shuhet, do të zhbëhet, kuptimin afat mesëm, afat gjatë, nëse nuk bën dot pjesën tjetër, nëse nuk kupton dot përgjegjësinë tjetër që ka, nëse nuk realizon dot atë përgjegjësi që është që në atë moment ti je dhe modeli, je modeli në gjithçka. Jo vetëm në shoqërisë tona, që për fat keq vin nga një kaluar e kultit individit, po dhe shoqëri me opinion publik shumë të fortë, me një elitë intelektuale shumë të fuqishme, dikush që ka këtë pushtet, me kushtetut, me zgjedhje, dikush që ka këtë ekspozim, këtë megafon, të normalisht kryeministri, presidenti, deputeti, ministri, ka një megafon shumë më të madh se sa çdo qytetar tjetër, automatikisht ke një përgjegjësi, e model. Je model për të gjithë, je model për bashkëpunëtorët, për vartësit, për administratën, je model për familjet, për prindrit, pra je model në çdo gjë, pra duhet ta peshosh mirë fjalën. Sepse këtu pastaj vim në disa lloj përplasjesh, të cilat mbartin me vete rreziqe të mëdha. Përplasja e fundit është ajo midis populizmit, pra manis, për të thënë atë që mendon që do ketë efekt menjëhershëm, pavarësisht nëse efekti do të jetë negativ, ndoshta edhe shkatërrimtar të nesërmen, ose pas një jave, apo pas një muaji, ose durimit dhe seriozitetit, pushteti për njeriun e lirë dhe për njeriun e përgjegjshëm është në radh të parë përgjegjësi, jo privilegj. Është përgjegjësi e jashtëzakonshme. Mendoj vazhdonim të bisedës lidhe me modelin, sepse sot ne jemi në kushtet ku duhet mbrohemi nga ai që na qeveris, që do të thotë kemi një model të tillë nga i cili duhet mbrohemi që mos marrim asgjë, asnjë veti të tij. Ne na duhet një model me integritet, pra ajo që tha dhe Grida, një person normal, një si gjithë ne, që udhëheq, që ka përgjegjshmërinë të udhëheq me dinjitet, të veproj dhe zgjedh. Ne jemi sot këtu sigurisht për t'ju mbështetur dhe për ëndrrën europiane të përbashkët. Pa diskutim që unë e prek kudo pa durimin për ndryshim. E prek edhe shpresën dhe besimin se ky ndryshim vjen duke votuar për Partinë Demokratike. Dhe kjo është një vlerësim për punën që kemi bërë, në veçantë sa i përket programit tonë, që është një program serioz, dhe pozitivizmin që ka karakterizuar fushatën tonë. Kemi ikur kurthit të tij, të banalitetit, të uljes sa më shumë të stekës dhe të pritshmërive të shqiptarëve, për të thënë gjithja njësoj, përkundërzi, sa më shumë e ulët ai stekën, aq më shumë e rrisnim ne. Paradoksi, dhe po e mbyll me këtë për t'ju dhënë fjalën se është një paradoks që duhet ta zgjidhim bashkë, është që ndërkohë që ne i kemi këto kapacitete, i prodhojmë këto kapacitete, po i humbim më shpejt dhe më shumë se çdo vend tjetër i rajonit drejt perëndimit. Ndërkohë që nuk mund dalim nga kjo situatë pa i patur këtu dhe pa ju dhënë pushtetin, veglat, mekanizmat që të na ndihmojnë të ndihmojmë Shqipërinë të ecë përpara. Në themel shpesh ndodhet një gjë që pavarësisht se ne themi varfëria ekonomike, varfëria ekonomike, po njerëzit vuajnë më shumë padrejtësinë se sa varfërinë. Po ti vendosësh të dyja në peshorin e të keqes, njerëzit vuajnë më shumë kur i keq trajtojnë dhe i ofendojnë se sa thjesht kur nuk kanë. Nuk ka nevojë që infermiera sot të ta kërkojë, sepse njerëzit e japin se nuk ndjehen më të sigurt për asgjë. Pra, siguria në këtë vend është siguria kur jep para. Ose dhe para dhe t'ja për sa më shumë para, po tjetëri që ka tenderin më të lartë, ai është edhe më i sigurt. Pra, ose i pyes her pas here, shikohet policin rrugë. Çfarë ndjeni kur shikoni policin? Bezdi apo siguri? Bezdi. Pra nuk ndjen shteti iden që është duke u kujdesur për. Po të gjitha këto vijnë si pasojë e një gjëje madhore. Kush është kjo gjëja? Është kjo stili që janë mësuar dhe e ngren në legjend për sjelljen e shqiptarëve. Rifi, shaj, presionoi, kërcënoi se do të binden. I forti është ai që shfryn. Dhe nuk është i fortë ai që përmbahet, se ky është themeli i madh. Domethënë, nëse deri sot nuk e zgjedhur asnjë moment, thuash asnjë sharje, të mos bërtasësh asnjë moment dhe mos shfrysh nervat e tua, dhe nuk e ke bërë në fakt. Dhe çfarë është kjo?
është shenjë e pasjes vetë kontrol. Në të gjitha njohurit shkencore apo të mençurisë popullore, njeriu i mençur që është në gjendje të udhëheqë është njeriu që ka vetë kontrol. Dhe njeriu që shpërthen, që lëshohet, që e lën nervat, është njeriu që historikisht, në gjitha historitë e leadershipit, është ai që i ka bërë keq vendit, sepse pushteti është i mundshëm që kur shfryn ti do shfrysh tek ata, se ku do shfrysh tjetër. Pra, normaliteti, qetësia, vetë kontrolli janë forca. Këtë gjë do t'i tregojmë se si njerëzit duhet ta gjejnë ke ky kult i individit pa kult i individit. Kështu që ne do t'i tregojmë keqes. Futë, eksakt. Apo të vazhdosh spiralen e rritjes pozitive që e ka brenda çdo njeri vetvetiu dhe zgjedh ta nxjerr, ta përdor për veten e tij, ta reflektoj tek shoqëria, tek familja, apo ta ndryth dhe të bjerë viktimë e ciklit negativitetit. Kjo është dilema e përditshme e njeriu. Kjo ka qenë edhe pyetja kryesore kësaj fushate, në fakt e këtyre 8 viteve. Ti përgjigjemi zjarrit me zjarr, sy për sy e dhëm për dhëm, apo ta lëm të keqen të bjerë në batakun e vet, siç ka rënë tashmë në sy të gjithë shqiptarëve, dhe siç e thash, çdo ditë që ai zgjedh ta ul stekën, ne duhet ta ngrem edhe më lart. Dhe i themi shqiptarëve, jo, pritshmëritë tona, njësoj si pritshmëritë tuaja janë shumë më të larta dhe aftësitë dhe mundësitë tona për t'i bërë këto pritshmëri realitet, po kështu janë plotësisht të mundshme. E para sigurisht vjen të dielën, që të bën realitet gjëja e parë e domosdoshme është ndryshimi. Ftesa është që të shkoni dhe të votoni me vetdije qytetare, se në atë moment po merrni një vendim madhor i cili do të ketë një impakt jashtëzakonshëm, po se po për 4 vite të ardhshme. Por unë besoj se nuk ka zgjedhje më të rëndësishme se këto. Sepse, siç e dini, shumë gjëra që duhet kishin ecur përpara, jo vetëm ekonomia, por edhe integrimi evropian, kanë mbetur në vend. Dhe në një farë mënyre, këto do të jenë zgjedhjet që do të vendosin edhe 4 vjet tjera ngjecin në vend, apo do të shkojnë përpara. Edhe 4 vjet tjera rrezikojnë izolim. Izolim Shqipërisë. Dhe ne e dim, vjeni te për të reja, por ne e dim, unë e di se çfarë do të thotë një vend i izoluar siç ka qenë Shqipëria përpara. E izoluar nga Europa, izoluar nga bota. Monda ka një ide shumë të këndshme të veten që thotë të merresh me politikën, do thotë ti je antar partie dhe gabimi më i madh thotë Raimonda është na imagjinojnë që ne që merrim politikë jemi antarësuar në parti. Jo, politika është një dimension shumë i madh se sa kaq. Stera hën patriarkale apo jo? Po praktikisht mund bën ndihem shumë mirë që vit pas viti po vërehet që një përmbysje e shoqërisë patriarkale dhe femra është bërë një komponent i fort në çfarëdo lloj fusha, duke filluar që nga vendimarrja në shtëpi, në punë, ku për shembull ne kemi parë kohët e fundit që shumë gra janë shumë të suksesshme kudo. Nuk po flas vetëm në politikë, po thuajse në çdo fushë. Dhe si rini për ne është shumë e rëndësishme kjo që shembulli që ne ndjekim të jetë i suksesshëm në mënyrë që të frymëzohemi nga ata dhe të krijojmë aspirata për jetën, pasi jemi ne ata që jemi fryt i shoqërisë dhe që të vazhdojmë këtë rrugë. Prandaj është shumë e rëndësishme që shembulli që ndjekim të jetë ai i duhurit. Dhe jo ky që të paktën unë jam mësuar të shoh këto 8 vitet e fundit. Po qenë në kurajo dhe optimizmi që shpreh kjo që thua. Unë besoj se jetojmë akoma në një shoqëri ku gruaja nuk e ka vendin e saj. Dhe për mua ky përbën një shqetësim të madh. E kam thënë në takime me gratë, po e them edhe sot. Shoqëritë ndahen, ato të cilat gjysma shoqërisë merr atë që i takon, ecin përpara. Ato të tjera që mund të jenë të bekuara nga Zoti me pasuri të jashtëzakonshme nën toksore, dhe s'duat shkojmë më tej se nuk është vendi për paragjykime, por që nuk japin gjysmën së shoqërisë atë që i takon, sado të pasur të jenë, kuptimin e burimeve natyrore, nuk ecin dot përpara ose ecin shumë ngadalë. Është fare thjesht. Natyra na ka ndarë në dy, burrin dhe gruan. Harmonia mes të dyve në çdo kuptim është çelësi i suksesit. Për një çift të lumtur, për një familje të shëndetshme, për një shoqëri të suksesshme, për një komb të fortë, për një shtet efektiv. Nëse nuk arrihet kjo, atëherë të gjitha të tjera çelojnë. Problemi është i dyfisht, duke patur parasysh se në shoqërisë tonat gruaja ka një barrë të dyfisht. Kur është e punësuar, do të bëjë dy punë. Punën në cilën punon dhe pastaj punët e shtëpisë që e presin.
ku është e papunësuar, e vuan dy fish mungesën e punës për të ardhurave dhe prap ka barën e dy fish që kjo sjell për familjen. Ndërkohë, për krahja, mbështetja që merr në formën e vendimeve politikave që bëhen, nuk është as gjysmë asaj që mund të ishte. S'po them e asaj që duhet të ishte, po që mund të ishte, edhe mundësitë aktuale të shtetit shqiptar. Ndaj, ne jemi fokusuar në disa aspekte në programin tonë për ta zvogluar në mos mbushur këtë hendek. Së pari, zbatimin rigoros të barazisë së pagës për punë barabartë, që është vetëm në letër, por gjithë e dimë nuk funksionon në praktikë. Së dyti, stimulimin pozitiv, atë që quhet diskriminim pozitiv, qoftë në arsimin profesional, arsimin kualifikues, arsimin e lartë, e në veçanti në punësim për vajzat dhe për gratë shqiptare. Dhe pa diskutim dhënien fund të diskriminimit dhe të keq përdorimit të gruas në administratë dhe në nivellet e larta të vendimarrjes politike. Dhe kam thënë përsërisë, qoftë se shohim gruan si fasadë për të mbuluar apo zbutur imazhin ton, si burra, veçanti kur jemi të vetëdijshëm si çedon e ku çedon, apo thjesht si numra, atëherë ky është tregusi më i qartë i paragjykimit dhe i mosvlerësimit të gruas. Dhe për mua gruaja nuk është dhe nuk ka përqen kur as fasad, as numër. Kemi dhe problemet tjera të mëdha, cilat dështimi me ekonominë këto 8 vite kryesisht, po dhe dështimet e tjera i kanë thelluar, si që zdo në familje. Studimet të regojnë që jo vetëm Shqipëri, edhe në vendet tjera, si Shqipëria, kur bie ekonomia, shtohet dhuna në familje, e cilat të gjithë dim që është zakonisht në një drejtim. Dhe mungesa instrumenteve efikase për t'i bërë përballë, jo vetëm kuptimin penalizus të dhunusit, po dhe parandalus dhe korrigjus. Si mund të arrim këtë? Përgjegjësitë kryesore të grave janë fëmia, është familja, natyrisht dhe bashkëshortet. Në planin tonë, ne parashikojmë asistencë direkte për çiftet e reja dhe për çiftet me fëmijë. Dhe pa diskutim që përfituesi kryesor është nëna apo e reja, bashkëshortja. Subvencionet për banesat. Ne planifikojmë nga viti i parë buxhetor 5000 subvencione 100% të interesave të kredisë për të blerë një banesë. Dhe ne dimë që mungesa një banese të tëndën është një nga pengesat kryesore për çiftet e reja për të filluar me të vërtetë jetën si një familje e re. Pagesa çeku për 30.000 lekë të vjetra në muaj për çdo të porsalindur deri në moshën 5 vjeçare. Nuk themi që të bëjmë mrekullira, por jemi të sigurt që afro zerron kostot shtesë që sjell një fëmijë me ardhjen në jetë. Dhe pastaj kjo vazhdon me tekstet falas, po falas prej vërtetit, paguara pra nga buxheti i shtetit në arsimin para universitar, që përbën një kostot papërballueshme për mbi 60% familjeve shqiptare sot, nuk është një gjë e vogël. Vazhdon me reformën e arsimit të lartë, e cila nuk do t'i pamundsoj asnjë të riu dhe asnjë të reje, pra asnjë biri dhe asnjë bie nënash, po flasim tani për aspektin e grave, studimet për shkak të pamundësive ekonomike të familjes. Pra, nëse e sheh programin në tërsi, me të vërtetë që prioritetet janë marrë sipas halleve, ekonomia, shëndetësia, arsimi, pra papunësia, kosto jetesës, çmimet, shëndetësia në tërsi, pandemia në veçanti e tjerë e tjerë. Por po ta shikosh, të gjitha janë të lidhura me njëra tjetrën. Dhe në këtë kuptim, masat që duken sociale apo kundër rënies demografike, sa prej emigracionit, sa prej rënies të kurrisë, lindshmërisë, janë në vetvete edhe masa që fuqizojnë gruan shqiptare, fuqizojnë vajzat shqiptare. Dhe në këtë mënyrë mbyllin këtë hendek apo zvoglojnë këtë hendek dhe na bëjnë në vetvete të ecim edhe më shpejt, edhe më të sigurt drejt standardit evropian. Thjesht mund të lidhja pak me mentalitetin që kanë shqiptarët për politikën, se në momentin që thua merr me politikë, domosdoshmërisht duhet të jesh i lidhur me një parti politike. Por për mua të merresh me politikë do të thotë edhe biseda me te dyqani lagjes që bën me shitësin. Të merresh me politikë do të thotë të jesh aktiv, të mendosh për vendin tënd. Por përsëri nuk i vej faj populli shqiptar të themi, sepse shembulli i politikës këtu në Shqipëri është bërë i shëmtuar. Unë ndalida pak me Montesquieu dhe më pëlqen ndarja që bën Montesquieu të pushteteve,
që ndanë tre pushtetet, legislativ, ekzekutiv dhe gjyqësor. Këtu në Shqipëri janë bërë të treja bashkë dhe është një gjë shumë e shëmtuar që njerëzit nuk kanë më besimin tek politika. Dhe domosdoshmërisht momentin që thua un jam aktive në politikë, të lidhin të etiketojnë dhe të thonë me cilën parti politike je. Por të merresh me politikë do thotë thjesht të jesh aktiv në vendin tënd dhe të duash që gjërat të përparojnë për mirë. Faleminderit shumë dhe mesazhi që jep është shumë i rëndësishëm. Edhe për atë që do të ndodhë të dielën. Se të merresh me politikë është edhe të shkosh të votosh. Është gjëja kryesore, është detyra kryesore e qytetarit ndaj vetes tij, ndaj familjes, ndaj qytetit, ndaj shoqërisë, ndaj kombit. Desha ndalem pak vetëm të potencialit të rinjve dhe ata të rinj të cilët vendosin të largohen dhe që pa diskutim është një mëkat. Mendoj se ka ardhur koha që realisht i kthehemi normalitetit, i kthehemi vendit tonë dhe përveç kësaj unë e kam, ju falenderoj pa fund që isha sot këtu dhe mendoj që ka ardhur momenti së bashku në datën 26 do jetë koha e ndryshimit dhe e normalitetit. Të falenderoj nga zemër, a do unë kam shijuar jashtë masë këtë takim, sepse normaliteti është ajo që njerëzit kërkojnë, e ndjej kudo, ndryshimi është ajo që njerëzit kërkojnë, etja për ndryshim dominon gjithçka. Pas 8 vitesh në vend numro, njerëzit janë të etur për ndryshim. Dhe kjo më gëzon, por edhe më garkon me një përgjegjësi shumë të madhe. E di që bashkë do t'ja dalim. Sepse unë, si njeri, si formim, si karakter, besoj te normaliteti. Këtë grop e kemi shkaktuar vetëm duke pranuar anormalen si normali, duke ulur kokën para të keqes. Dhe me 25 prill është dita për ditën fund kësaj, për të mos e pranuar më anormalen si normale, për të mos e pranuar më stekën që sa vjen e ulët, por për të pranuar që ëndrat tona mund plotësohen, mund bëhen realitet, por këtu në vendin tonë, pa patur nevojë të largohemi. Dhe jam plot me besim kur takoj njerëz të rinj, të reja, si ju, sepse e di që kjo nuk është një detyrë të cilën do ta bëjmë të vetmuar, por është një detyrë që do ta bëjmë të gjithë bashkë, në radhë parë në raport me veten tonë, në raport me familjet tuaja dhe pastaj në raport me shoqërinë tërësi. Dhe shpresoj dhe besoj që edhe kjo pjesës, copës normaliteti që më ofruat sot këtu dhe që më frymëzon jashtë mase, të shërbej për t'i treguar kujtdo që ta kërkoj atë dritën brenda në shpirtin e vet, ta ndez dritën e normalitetit, të shpresës, të ndryshimit, e të na kujtoj që në radhë parë duhet jemi njerëz. Dhe pastaj t'i ofrojmë politikës fytyrë njerëzore, ndjesi njerëzore, dhe vetëm pas kësaj do të jemi në gjendje t'i shërbejmë denjësisht, sepse në fund fundit të merresh me politikë do të thotë mbi të gjitha të shërbesh. Faleminderit Grida, Edna, Monda, Stella dhe Julia. Kënaqësia ishte gjitha imja.